Vllaznia po bën mirë në kampionat dhe kryeson me merit renditjen pas javës së 13 të tij. E shkëputën 9 pikë nga ndjekësit e saj. Kuqeblut do të tentojnë të arruajnë këtë distancë edhe pas ndeshjes së rrallës, asaj që do të luajnë në Elbasan me Kuksin të Prentën dhe mbrojtësi me Vlanadili është i bindur se doja dalin. Ai ka qenë i ftuar mbrëmjen e sënës në emisionin Sport Arena në televizionin Rozafa, ku e ka vlerësuar shumë ekipin e Kuksit, pavarësisht momentit jo të mirë që po kalon, por nga ana tjetër ka shprehur bindjen se Vllaznia synon vetëm rezultat pozitiv në këtë përballje. Ndeshjen e parë mendonim ndeshje të lehtë të Kuksit, që na treguan se nuk duhet ashtu të reagojmë. Mendimi im personal është, e kam thënë dhe e them, që me Kuksin nuk kemi humbur, por kemi fituar shumë. Kemi mësuar shumë, sepse si duhet të respektohet, në çfarë mënyra duhet të respektohet ekipi. Ekipi i Kuksit ka lojtar individual shumë të mirë dhe në çdo moment mund të rrezikojnë. Ndeshjen e radhës do të përgatitemi si çdo ndeshje, jo do të luajmë me Kuksin, po do të luajmë në ndeshjen e radhës. Kemi respekt për Kuksin, ka djem shumë të mirë aty dhe me besimin në ekipin mendoj që do të kthehemi në Shkodër me rezultat pozitiv. Gjatë këtij emisioni është folur edhe për futbollin e moshave dhe në studio kanë qenë të ftuar drejtori teknik i Akademisë Vllaznia Alban Neziri dhe trajneri i njohur Elvis Legata, të cilët kanë vlerësuar shumë faktin se në Shkodër punohet shumë mirë me moshat.